Angel, Shkira dhe DJ Tax kanë marrë zemrat e publikut dhe janë nga çiftet më të përfolura të momentit. Dyshja po presin së shpejti bëhen prindër dhe janë goxha aktiv në rrjetet sociale duke u servuar ndjekësve pamje nga përditshmëria e tyre. Por së fundi Angel ka zbuluar një moment shumë të ëmbël. Teksa mundohej të realizonte një video, ajo pengoi nga zhurmat e Tax dhe video tjetër na tregon që DJ u ofrua dhe kërkonte putje. Vdes për vëmendje, vdes maron, mos të jem unë duke bërë diçka tjetër, duke u marrë me ndonjë gjë tjetër, se ky bëhet si fëmijë, u shpreh Angel.